Ajo do t'a justifikonte edhe në momentet kur Luizi nuk ishte të drejt në atë lloj debati. Dhe kur i njëjti debat me të njëjtat ngjyra i bëhet tashmë Efit, Efi i kthehet. Domethënë Efi, jo Efi e ka godit fort në një moment atë kur u pranoi që kishte, domethënë siç u bë dhe në produksion që pranoi që kishte bërë gënjeshtër. Ajo mendoi se Luizi ishte victim, na trans. Dhe e mbështeti ashtu si theti. Por un kam pa një javë, një javë ca që dhe tallej me Luizin e gjitha. Gjo, e ka qenë java më vështirë e Luizit. Po, them një gjë, java më të vështirë të Luizit janë futur un. Pikërisht atë ditën. Un jam futur pikërisht në atë kohë. Dhe nuk ka pasur suport në atë kohë nga ana e Efit. Është dashur pak më vonë. Po, është dashur pak më vonë që u kuptua që kishte popularitet dhe nga Efi e kuptoi pak që kishte popularitet dhe mbështeti dhe pastaj mbështeti deri në fund.